Po kanë me thanë edhe për ty, po është I biri I filanit, e I filanes. Po ne ja njohim familjen, ja njohim vllesnit, motrat, po kjo është rrit me ne. Ko e mori ta një këtë autoritet, ta një këtë pushtet me I bo agjanat. Kanë më çudit, nuk kanë me të besu, kanë me pas prej aty në momente, dhe kur edhe kanë me gjyku. E që dhe me thanë kje gja? Do të mu freksuti, do të mu nalë, do të mu step. A thuti duhet me bloku të mirën që është në ty, afsi që Zotit I ka dhanë, po dhe Krishti është në I njështu. Edhe atë e kanë përre gjyku, nuk e kanë besu, por prapë se prapë të mirën, nuk e kanë nalë kur, as një herë, as një farë momentit, të lutëm, mos u nalë, mos I lenë fjalë të tjerëve me mytë mrekullin që është në ty, me mytë madhështin që ekziston në ty, mos e nalë të mirën, e tanat pushtet dëshnije që ke për mrena, por vazhdo, vazhdo, është jeta jote, jetoje me tonë shpirtin, me tona mrekullit që të rëthoj.